Ngjyrat dhe atmosfera e dashurisë do të ndihen shumë shpejt në repartin e pediatrisë në Spitalin Rajonal të Beratit. Kryepar do të opsojë ndryshime në imazhin e brendshëm të tij, ku do të ndërhyhet në lëryerjen e mjediseve, rikonstruksionin e tualeteve, ndërkohë që një dhomë do të mbushet me lodra, ku do të zhvillohen dhe terapitë. Ngjyrat dhe atmosfera e dashurisë do të ndihet shumë shpejt në repartin e pediatrisë në Spitalin Rajonal të Beratit. Ky repar do të opsojë ndryshime në imazhin e brendshëm të tij, ku do të ndryshohet në lëryerjen e mjediseve, rikonstruksionin e tualeteve, ndërkohë që një dhomë do të mbushet me lodra ku do të zhvillohen terapi. E gjithë kjo është nismë që grupi i mjekësisë dhe infermierisë pranë strukturës së profesionistëve të rinj të Beratit ka ndërmend së fundmi. Projekti është prezantuar dje në mjediset e repartit të pediatrisë, ku profesionistët e rinj të fushatës sjellin idetë e tyre tashmë të projektuara, si në këtë repart ka shumë të rëndësishëm të ndihet më shumë atmosfera dashurisë me qëllim që fëmijët ta kenë më të lehtë qëndrimin në spital. Koordinatorja e profesionistëve të rinj të Beratit, Gloria Alia, u shpreh se me mbështetje të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe atë të Shëndetësisë bëhet i mundur realizimi i këtij reparti. Në fakt, nuk kemi zgjedhur vetëm pjesën e spitalit, por këto kanë qenë problematika që kemi dashur që t'i kapim hap pas hapi. Dhe fati e deshi që kjo të ishte një ndër projektet e para që mbase të konsideroi dhe në bashkëpunim me biznesin dhe në mbështetje nga Ministria e Mirëqenies dhe gjithashtu nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe ja ku erdhëm sot, mbas 30 ditësh që është prezantuar projekti nga grupi i infermerisë të profesionistëve të rinj, dhe u përpoqëm që të bënim pjesën e parë të prezantimit, pra faza e parë, sepse do të jenë tre faza të realizimit të këtij projekti. Rikonstruksionin të gjithë spitalit nuk mundemi dot që ta realizojmë. Por le të shpresojmë që në repartin e pediatrisë fillimisht do të donim një rregullim të pjesës koridorit dhe duke hyrë më pas me bojë ekologjike në pjesën e brendshme të dhomave. Ndërkohë që në fazën e dytë kemi rikonstruksion të tualeteve, e më pas realizimin e një dhome me lodra fëmijë. Nga ana tjetër, shefi i këtij pavioni, mjeku pediatër Vladimir Kumaraku, u shpreh se që pas vitit 2000, ky repart nuk ka pasur asnjë ndërhyrje sa do të vogël për të kujtuar mjedise më të përshtatshme për fëmijët.